Metin. Arkada yok. İlgili. Bak. Bu şeyi onun bir koy herhalde. Buradan. Thank you.
Deputet e dorë, misjën e tre, zilë të, u bandi me ratojnë,
ne nëmar të alë qasë e alëgjën qasë një fërë atëmizime e marveshës financiare për i batimi e të blirë dërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit të Evropian. Shkuan votojnë shqytimi e provozimit të grupit të deputet për shpëndarën e legislaturës së gjashtë planit e Republikës së Kosovës. Ndërrova deputet ju njëftoj se ndjede kryesis e kuvendit me 5 gosh 2019 në marveshjen me kryetarët e grupet parlamentare kemi vendosur që kuvendi të i propozohet, që kuvendi të i propozohet shpërtarja legislaturës së të qashtë. Pas do rrëqës së ministrit në largim të postohet zotri u Rabu Sharadinaj. Ndërko grupet parlamentare kam ndjede 98 në shkrimet të deputetve për mbështitim e propozimit për shpëtarën e kësaj legislaturë. Ftoj deputetin Memri Krasniqi që në emër të 98 deputetëve në shkrimet e këtij propozimit pa paraqitur dhe arsyetoi propozimin për shpëtarën e legislaturës së 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Urdhëro zotri Krasniqi. Të nderuar kryetar, të nderuar deputet, të nderuar ministra, në bazë nenit 82, paragrafin e pika 2, Kushtetutës Republikës së Kosovës, propozojmë për shqyrtim në këtë seancë mocionin për shpëndarjen e legislaturës 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ky mocion është pajtim me qëndrimet e shprehura nga gjitha grupet parlamentare, mbledhjen e kryesisë me kryetarët e grupeve parlamentare, të iniciuar nga kryetari i Kuvendit, zoti Kadri Veseli, të mbajtur me datë 5 gusht 2019. A shkojmë drejt votim, nuk ka as kusht paracitur në... Ske as kusht i paracitur në dejnë këtë sekund. A dhe shkojmë a shpëndarje ta shma. A dhe shkojmë a jo shkojmë dhe vatë se kanë shtë që... Lashtu një kur të mosket për shumën, a dhe përë që cakë. A dhe dhe... Konfrontimesh pozit-opozit për të ruajtur lishmërinë dhe kushtetueshmërinë e Kosovës e jo debat për avancimin e politikave në interes të qytetarëve. Si opozit, kem pas përballë një koalicion prej 24 partive, por që përfaqësojnë vetëm 1/3 e elektoratit në Kosovë, një koalicion pa legitimitet, jo profesional, me vendimarrje ad hoc të bazuar në interesa në ngushta politike për të interese. Si rezultat, është realizuar vetëm 30% e agjendës legislative të këtij kuvendi, dhe atë vetëm për shkak të vullnetit të opozitës për të mbështetur ligje specifike. Prandaj kjo legislaturë po mbyllet me shumë seanca të hapura, me mbi 100 pika në pritje për miratim, si ligje, rezoluta dhe çështje të tjera. Të nderuar deputet, qeveria e Panit do të mbetet në histori si qeveria më e madhe në botë, me 454 të emëruar politik. Kryeministri me 35 këshilltar, 50 kryeministre me 55 këshilltar, 21 ministre me 147 këshilltar, 80 zëvendësministra me 80 këshilltar të tyre, me 5 koordinator, me 9 koordinator dhe me asistentë 9 koordinator, edhe për këtë këtyre janë punësu edhe 1200 vjeta me kontratë, për cilve 95 në zyrën e kryeministrit dhe 200 tjerë punësuar në Telekomin që është në falimentime e Sipër. Ndërkohë që në sektorin privat janë mbyllur sipas statistikave 26.000 vende të reja pune. Rreth 1/3 e ministrave gjatë kësaj
e legislaturës kanë qenë me akt akuz. Kjo qeveri do të mbahet mend edhe për shkeljen e drejtave të njeriut në dëbimin e tuajve, për cilën një komision hetimor ka gjetur 31 shkelje të ndryshme dhe që tash në fund u bën kurban disa zyrtarë thjesht policor. Me jo ligjore e ka dëmtu buxhetin me rreth 200 milion euro. 60 milion nga falja e borxheve kompanive private, 53 milion për Bekte Lenka, dyfishimi pagës për kabinetin qeveritar, miliona euro nga shpronësimet në KEP, subvencione për frizere, roleta, fasada, tjera, kontratat dëmshme për lobim, 800 mijë euro për projektin të pastrojmë Kosovën, 315 mijë për subvencione për persona fizik, shpenzimi pa ligji rezervës dhe shpenzimet të tjera. Në anën tjetër, dialogu me Serbinë, që unis pa konsenzus, udhëheq nga njerëz pa legitimitet politik dhe me përfshirjen e presidentit jashtë mandatit të tij kushtetues. Në fillim të mandatit, kryeministri tentoi në mënyrë jo kushtetuese të barte dialogun tek presidenti i vendit. Pas një inxhinieringu politik të pa precedent, u themelua një ekip negociator i cili me angazhimin e opozitës u shpall jo kushtetues. Programi qeverisës 2017-2021, që ju paraqit kuvendit të Kosovës në fillim mandatit, nuk u morë parasysh në asë një vendim të qeverisë. Nuk kem parë reformat të premtuara në ekonomi, në arsim e në shëndetësi, cilat fare s'kan qenë në rendite. Në shëndetësi gjendja nuk është asë njëherë, s'ka qenë asë njëherë më keqë, papunësia është rritur, janë përgjysmuar investimet. Korrigjimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi, që u premtua të kryej për 3 muaj, u harrua plotësisht. Në mbledhjen e parë qeverisë, u shkarkua Komisioni Shtetëror për Kufirin, por në fund qeveria miratoi raportin e komisionit të shkarkuar, ndërkaq AK dhe Nisma e votuan marrëveshjen duke larë veten me një amendament në ligj që ka vetëm karakter informues. Në marrëdhënien ndërkombëtare, mandati i qeverisë PAN po mbyllet pa liberalizim të vizave, pa antarësim në Interpol, pa njohje edhe në skandalet të ministrit të jashtëm, cilat nuk po i lexoj këtu në detalin. Ka pasur edhe skandale të tjera përveç të ministrit të jashtëm, siç është ministri i ambientit, cila shkoi në Kanada për aheng familjar, por e paraqiti si takim së linën NATO-s. Pastaj provimin e notërisë që e kaluan vetëm të afërm të partive në pushtet. Kryeministri mandej me takimet e tij me njërin kryesor të krimit dhe të korrupsionit në veri, presidenti i cili punsoi për 2 vite një agent të shërbimit sekret serb, kryeministri që mbante një këshilltar të dyshim sipas AKI-s në zyrën e tij dhe ofendime dhe kërcënime që i bën nga kryeministri dhe nga disa deputet këtu, prokurorit Blaka i cili po hetonte listat e veteranëve. Prandaj qeveria PAN me të drejtë mund të them që i ka vënë vull nepotizmit dhe politizimit në punësime. Sigurisht se ka pasur edhe arritje, që të jem korrekt siç është fillimi i transformimit të FSK-s, statuti i Trepqes, disa ligje ndrejtësi, por gjitha këto vetëm si rezultat i vullnetit të opozitës për të mbështetur këto ligje, por pavarësisht kësaj çfarë do arritje mbetet në hijen e skandaleve të kësaj qeverie. Të nderuar deputet, përpjekjet e opozitës që në mënyrë kushtetuese të mbikëqyrë dhe të kërkojë llogari ndaj pushtetit kanë hasur në arrogancë. Qeveria ka injoru kuvendin duke shkel obligimin kushtetues që ka. Kryeministri dhe ministrat rrallë kanë marrë pjesë në mbledhjet e kuvendit. Ministrat kanë refuzuar të paraqiten në komisione parlamentare dhe kanë përdorur shpesh gjuhë jo parlamentare dhe ka shik kësaj situatë si opozitë, ne kemë përdorur fuqinë e votës për të parandalu dëmet për shtetin e Kosovës, kemi udhëhequr një opozitarizëm të ngjeshur në bashkëpunim me pjesën tjetër të opozitës, për cilën i falenderoj për bashkëpunimin që kemi pas, një opozitë e fokusuar në çështje themelore nacionale që ka pamundsuar plot dëmë për shtetin e Kosovës. Kemi ngritur 39 çështje nga fusha ekonomisë, sigurisë, shëndetësisë, arsimit dhe çështjeve politike. Kemi bërë 124 pyetje parlamentare, 8 interpelanca, 16 debate, plot rezoluta dhe në fund besoj e arritura kryesore ka qenë rasti i fituar në gjykatë kushtetuese për të parandaluar dialogun në mënyrë jo kushtetuese. Në disa legislatura marrë së bashku nuk ka pasur kaq shumë aktivitet opozitar. Por le të lëm gjitha këto, le të përgjigjemi thjesht në dy çështje para. Në çfarë gjendje kjo qeveria ka marrë mandatin në shtator 2017 dhe në çfarë gjendje tash po e dorëzon mandatin pas 2 viteve. Shifrat flasin vetë, gjendja është përkitësu sipas cilit do
tregus që e merrnim. Prandaj vendi ka nevojë për një qeveri që është normale para së gjithash, për një qeveri që është pro-europiane, që ka pjekuri politike në vendimarrje, që respekton rendin kushtetues dhe që respekton ndarjen e pushtetit. Dhe kjo qeveri mund vjen vetëm përmes zgjedhjeve të lira. Domosdoshmë qeverinë e ardhshme ne do të merrem fillimisht me sanimin e dëmeve që po lë prapa koalicioni PAN në ekonomi, në arsim, shëndetësi, por para së gjithash në sundimin e ligjit, luftimin e korrupsionit dhe në eliminimin e nepotizmit në çdo nivel. Në fushën e ekonomisë do duhet të nisim aty ku kemi lënë në vitin 2017 me pakot fiskale, duke siguruar që bizneset marrin frymë lirisht ashtu si ka qenë deri në vitin 2017, duke siguruar që eliminon gjitha monopolet jo ligjore në vend. Në arsim duhet heqet diktati kryeministit dhe ministrit të arsimit mbi institucione arsimore, duke u fokusuar në cilësi në gjithëpërfshirje. Në shëndetësi urgjentisht të funksionalizohen sigurimet shëndetësore, ndërkaq tek rendi dhe ligji një rishikim i plot funksional i sistemit të drejtësisë, duke u siguruar para së gjithash që ministri i arshëm i drejtësisë qëndron larg këshillit prokurorial dhe këshillit gjyqësor të Kosovës. Në diplomaci do të ketë gjithashtu rishikim të plot, funksional, duke siguruar që ambasadat mbushen me atashe ekonomik, ushtarak, policor, kulturor, arsimor, e jo me militante partive politike. Në aspekt në sigurisë, do të sigurohemi që FSK-ja me dy fish më shumë buxhet të transformohet drejt ushtrisë, dhe duke siguruar që shërbimi ushtarak të jetë i obligueshëm për përputhje me standardet më të larta të vendeve të NATO-s. Në integrimet rajonale do të thellohet krahas integrimit të evropian me marrëveshje të veçanta, veçantime me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por para së gjithash duhet të ofrojmë një qeverisje normale me njerëz kompetent dhe me njerëz adhëtar. Mleoni të nderuar deputet të kërkoj mbështetjen e juaj dhe të siguroj që gjithë deputetët e lidhjes demokratike do të votojnë këtë mocion për shpërndarje të kuvendit për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të lira. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nderuar deputet, para se të vazhdoj të Emili Krasniqi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, ka shumë deputet paraqitur. Kjo është marrëveshje e cilën e përcaktojnë grupet parlamentare. Ne kemi nënshkruar një mocion të shpëndarjes gjithë bashkarisht për ta shpëndarë kuvendin, që përse futemi pas përfaqësuesve të grupe parlamentare në deputetat e shkohet gjithë diskutojnë. Kështu që kryetarët e grupe parlamentare të më tregojnë saksisht, a dëshirojnë të kenë debatin për ta shtyrë vendimarjen, apo dëshirojnë të shkojnë vendimarje pas përcaktimit të fjalëve të kryetarëve të grupe parlamentare. Kjo është. Shkone Allah ku dani, se pashkun si edhe sot zbën. Po e marë mendimet mas pari, me asa po shë Abdullah Huti? Ne mendojmë që duhet këtë debat këtë sandë përmbyllëse të kësaj legislature. Ok. Memli Krasniqi, pjallin e ki, po i kësha pas dëshirë edhe deklarimet e tyre në punë vunit e që zbotim të jo. Shkojmë. Zoti kryetar, ne kemi pasi në mledhje, ku kemi pasi një dakordim shumë të mirë, gjitha grupet parlamentarë dhe mi pajtu që sot dvijim këtu e ta shpërndojmë legislaturën e gjashtë, dhe mendimi ynë është që për ta kry këtë punë sa ma shpejt, para gjysës ditës mundet se cili kryetari grupit ashtu si që bëri Abdullahu të shpre qëndrimet e grupit që e përfatësën dhe të kalojmë drejt për drejt në votim. Për ndryshe, ne mund të dëgjojmë sot edhe nesër 80 fjalime, por unë besoj që kuvendi duhet më shpërnda sot me njëherë, e jo me u shfrydzu tash për 80 fjalime fushat zgjedhore e cila po ashtu do të ashtynde pastaj shpërndarjen për nesër ose një ditë tjetër. Unë konsideroj që nëse dëshirojmë të shkojmë debat, kjo është ma shumë tendencë për mësë me u shpërnda kuvendi sot, ndërsa si për dëgë dëshirojmë të shpërndojmë kuvendin me njëherë. Tash. Vazhdo tash me fjalimin. Vazhdo me fjalimin. Faleminderit Glau Koniuca. Shalut vetëm qëtësi. A, gjësë se ti e shef i pakërëpëve.
po flasë për Islam Pacullin e ka kërku fjallë. Ne gjithmonë kemi qenë në favor të diskutimit dhe mendojmë që kjo është njëra prej të drejtave ma fundamentale edhe të rëndësishme të deputetit të Kuvendit Republikës Kosovës. Shtu që jemi gjithmonë për ta përkrahur diskutimin, por kësaj radhe vetëvendosja do tjetë shumë ma ekonomike, sepse mendojmë që shpërndarja Kuvendit është akti ma rëndësishëm. Prej nesh do të flasë vetëm një deputet dhe do të shkojmë në shpërndarja të Kuvendit Kosovës. Mosu më rëzitin pun të ebej emocion procedural si doni ju vetë. Shkojmë tek Ahmet Isufi ku kryetar vjalla për ju. Nderuar kryetar, nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar, ne sot jemi në një seancë cila përcakton rrugën për të shkuar në zgjedhje. Kemi fol 2 vjet rresht në këtë Kuvend, konsideroj që shefat e grupe parlamentare i përfaqësojnë grupet dhe mund të flasin në emër tyre, nëse do të jemi racional, për ndryshe është e drejtë e deputetëve të diskutojnë, por e me që është seanca e fundit të lëmë pak lezet një farë mënyrë edhe kësaj shpërndarje, edhe të shkojmë në zgjedhje. Konsideroj më e mira është kjo, flasim në fushat. Faleminderit shumë, jemi që vetëm kryetarët e komision, e grupe parlamentare ta kryejnë emër të grupeve. Faleminderit. Dardan Sediu nga PSD-u janë fund e bëjmë votim, ose më rëzitni edhe votim edhe atjetërën. Nderuar kryetar, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, grupi parlamentar i Partisë Socialdemokrate është i mendimit që të ecim në shpërndarje sa më shpejt, pra vetëm shefat e grupeve të japin një fjalë tyre, ata që mendojnë që duhet me dhonë një fjalë, dhe të ecim në shpërndarje të kuvendit sa më në vot për shpërndarje të kuvendit sa më shpejt. Siç është thënë tash e ca kohë, zgjedhjet janë zgjidhja, kështu që apo si ishte. Faleminderit shumë Bilal Sherifi kryetar. Falënderit kryetar, përshëndetit ndëruar kolegë, nisma me ndonë që du të vazhdojmë me nivel të nga një përfaqësuesit të grupeve parlamentare, jo pëse jemi kundër debatit, por sepse besojmë që debatin tash do të zhvendosim në studio televizive, pra kjo sot është veç sa për të fillu dhe vazhdojmë shijemi në për studio televizive, shijemi në për tubime edhe pastaj le të vendosë sovrani se kë do të arrisjellë këtu dhe sa do të jetë. Faleminderit. Faleminderit shumë. 6 plusi Albert kryetar apo cili? Masi që është kryetar. Faleminderit i nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar kolegë deputet. Pasi që po e shohim që ka disponim që shumica deputetëve të flasin, unë mendoj që mirë kishme qenë, ne mendojmë si grup që vetëm deklarohen kryetarët e grupeve parlamentare. Faleminderit. Faleminderit. Nuk ka, po dhe Islam e çdo kush po kërkon pe pa grup, e? Okej, fjala edhe për ty, cili o qëndrimi juj? Në përshëndetje kryetari, përshëndes kolegë të nderuar, sigurisht që edhe ne kërkojmë njëjtë fjallën së kur të tjertë në amen të akërës. Faleminderit. Atëre, oj ka qëndrimet ndara, një grupë parlamentar ishte për me vazhdu debatin, Lidha Demokratike Kosovës, shumica e tjera kishin qëndrimit si pëdhuj se të shkojmë në shpërndarje drejt për drejt votim, a e qësë votim o në qëfë se shkojnë 50% për qësë si me shku drejt votim ose në debat. Zotri Hoti merë përgjësi është edhe e krymë këtë mandat. Cilë qëndrimi shkoja të grupet parlamentare për mocionin? Hadi a shkoj në votim e shpërnda kuvendin. Pregatit, no? Regjia deputetet pregatitet për shpëndarën e kuvendit, mos e lonë i poplin 45 dit ose 30 dit i keni për fushat. E bëj për irë qytetarëve. Mocion, a do një mocion?
Shkojmë mocion procedural, shkojmë. O, une nuk marrë vendim arbitrar, s'ke marrë. Unë jo respektoj pamarësisht çfarë do qëndrimi, jam falenderues për punën e përbashkët. Momenti ka ardhur për shpëndarjen e këtij kuvendi. Shkojmë mocion procedural. Me votu direkt. Pa debat për votimin direkt. Mocion procedural me shku votim, drejt votim. Herën e parë. Ajde, ju lutëm, pregaditemi për votim mocion procedural për shkurjen drejt votim shpërdarjes kuvendit. Votojmë, Armendi bëllot që të me jarë. A qësë me jarë? A qësë me njarë? E sho, me njarë. Shkojmë mocion procedural që kryetari grupit parlamentar po insiston. Mocion procedural votojmë tash për shkurjen drejt për drejt në votimin e shpëndarjes kuvendit. Votojmë tash. Votojmë tash. Në 105, jënë salë, 76 vitë, jënë debutat atë shumë pej ditës parë, kur ka ebë kryministri të rejtë që kemi qenë entuziatë në shkumë zjedi. Kështu që po shkojmë, pa enderi gjithve, pregatite për votim, jemi të pika, mos bëjmë, vetëm pak. Të ndëruar deputet, e se pas këmë kolegon Adem Mikolopsi se po flasë shpejt, inshallah e përshëndes. Ju një optoj se në bazë neni 82 paragrafi një pika 2, Kushtetutës Republikës Kosovës, shpëndarja kuvendit bëtë me 2/3 gjithë deputetet kuvendit, pra nevojitën të pakten 80 vota për. Vazhdojmë me votimin e propozimit për shpëndarjen e legislaturës së 6 të kuvendit të Republikës së Kosovës. Konstatoj se në sallë janë të pranishëm 105, aktualisht 106 deputet, që është numërim mjaftueshëm për procedim. Lus, regjin dhe deputetet të përgatiten për votim. Votojmë tash. Ju lutëm veç për konstatim, Arben veç të jem e dorë me asa për shë, 91 deputet kanë votuar nga 105 për, jo në fakt 91 për, Arbeni 1, a është për, 89, 1 kunder, 2 abstenime. Kuvendi vendosi shpëndarjen e legislaturës e 6 të Kuvendit të Republikës e Kosovës, vendimi i dërgohet Presidentit të Republikës e Kosovës për dekretim në pajtime nenin 82, paragrafin e pika 2 të Kushtetutës e Republikës e Kosovës. Urime gjithë qytetarëve të Republikës e Kosovës, fa nderit të ndëruar deputet Kuvendit Republikës e Kosovës.